Ka përfunduar procesi instalimit të impiantit fotovoltaik në hidrocentralin e Vau të Desit. Ai diversifikon burimet e prodhimit të energjisë në këtë hidrocentral, duke rritur kapacitetet prodhuese. Tërsa inspektoi nga afër punën e bërë, ministra e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku e cilësoi këtë projekt të rëndësishëm sa i takon eficiencës energjetike. Situata ka qenë optimiste. Kemi pas vreshjet të cilat kanë rritur nivelin si në besenin e Fierzës, ashtu të Komanit, ashtu edhe të Vau Desit, por sot jemi komplet për një projekt tjetër. Një projekt integruar i cili rrit eficiencën energjetike të hidrocentralit të Vau të Dejës dhe bëhet fjalë për panelet diellore të vendosura në digën e këtij hidrocentrali. Studimi që kemi bërë pra për digën e parë ka qenë një studim i thelluar dhe duam që ta deklarojmë këtë dhe të informojmë të gjithë qytetarët që duke qenë se digat, sidomos ato të hidrocentraleve, por edhe digat e hidrovoreve konsiderohen si infrastrukturë kritike. Studimi ka qenë detajuar, ka qenë thellë dhe nuk është prekur pra. Nuk kemi as dëmtim, as shtim të problematikës që mund kënë digat edhe për shkak të kohës së ndërtimit. Ne i kemi ato në mbishure gjatë gjithë kohës dhe investojmë në mirëmbajtjen e tyre. Pra, ky projekt nuk ka krijuar problematik dhe ka qenë studiuar nga momenti i parë, pikërisht për të plotësuar pjesët e strategjisë pra që ne tashmë prej kohësh kemi vendosur që të avancojmë, që është diversifikimi i burimeve gjeneruse që ne kemi, jo vetëm kudo nëpër Shqipëri, por kryesisht edhe brenda gjeneruesit publik që është Keshi. Kriza energjetike me të cilën po përballet sot të gjithë bota dëshmon se sa e rëndësishme është rritja kapaciteteve prodhuese, duke shfrytzuar edhe burime të tjera të rinovueshme. Ndaj Balluku shpreh se nuk do të ketë rritje të çmimit të energjisë për abonentët familjar dhe biznesin e vogël. Nuk do të ketë asnjë qendar rritje çmimi për sa i përket këtij grupi. Pra shumë të rëndësishëm që është edhe numri më i madh i abonentëve në sistemin ton elektroenergjetik. Megjithatë, duke qenë se VKM-ja i jep mundësi Keshit që të vazhdojë dhe të ketë edhe mundësi tjera prodhime. Pra siç është rasti i marrjes me qira të impianteve termo, të cilat mund shtojnë kapacitetet tuaja, apo edhe të shkëmbeni, çka është një nga strategjit më të fundit që ne kemi vendosur, pra shkëmbimi energjetik që ju mund të keni me partner të tjerë, qofshin këto rajonal, apo qofshin edhe entitete private, përsa i përket shkëmbimit, depozitimit dhe sigurisht blerjes. Këto panele janë vendosur në pjesën e digës së hidrocentralit, pa sjellë asnjë rrezik për dëmtimin e saj. Impianti do të prodhojë rreth 7000 megawatt në vit, e barabartë me konsumin mesatar vjetor të energjisë elektrike të 1900 familjeve.